Drejtor dhe mësimdhënës të shkollave të komunës së Gjakovës morën pjesë në takimin i cili u mbajt në qendrën për arsim dhe këshillim profesional Gjoni Kollkazazi. Temë e këtij diskutimi ishte menaxhimi i shkollës dhe inovacionet krijimi i shprehjes për të mësuar. Ky takim u përkra nga ana e Ministrisë së Arsimit, sipas përfaqësuesit të mashtit, Agim Krasniqi u tha se qeveria e Kosovës po zbaton një strategji të re për arsimin, që synon kryesisht rritjen e cilësisë së arsimit. Strategjia e re do të bazohet në shumë reforma, mirë po së pari duhet të fillohet tek reforma orës së mësimit, tek rishikimi dhe përmirësimi i programeve të mësimit, shtoi Krasniqi. Të gjitha institucionet ndërkombëtare të cilat mbështesin arsimin në Kosovë, në vazhdimësi na kanë sugjeruar, respektivisht na kanë motivuar që drejtuesit apo menaxhmentet e lartë të arsimit në arsim të rritet cilësia, respektivisht të rritet dia e menaxhimit të arsimit. Pjesë e diskutimit ishin edhe përvoja dhe bashkëpunimet e drejtorive të arsimit nga komunat si ajo e Gjakovës, Pejes dhe Prishtinës. Si pas drejtorve të këti dikasteri, u tha se së bashku me tërë shoqërinë kosovare, sistemi arsimor i Kosovës ka kaluar në për procese intensive transformuese. Sfida që ne ballafaqohemi gjatë procesit arsimor nuk janë të pakta, mirë po puna efikase, zhvillimi i teknologjisë, bashkëpunimi në mes drejtorve dhe mësimdhënësve, janë disa nga faktorët që do të luajnë rol të rëndësishëm në rritjen dhe krijimin e shprehjes për të mësuar, than ata. Puna në menaxhimin e shkollave është një punë mjaft delikate dhe mjaft e ndihshme, por fal bashkëpunimit, po flas në nivel komunal që kemi në mes vete, kemi arritur që të bëjmë shumë kthesa pozitive në procesin dhe mbarvajtjen e punës tonë edukative. Menaxhimi i shkollës dhe inovacione janë një temë ku drejtori i shkollës ka rolin kyç dhe më të rëndësishmin që shkollën ta dërgojë përpara. Menaxhimi i shkollës dhe inovacionet në shkollë, domthonjë që pikërisht duhet nisët nga drejtori i shkollës, aktivet profesionale dhe bordet e prindve apo këshillat e prindve në shkollë, janë tre elemente që mund të ndryshojnë shkollën përsëri. Përveç drejtorëve nga Kosova, të ftuar ishin presidenti i organizatës së drejtorëve të shkollave në Itali, Ezio Delfino, dhe drejtori i gjimnazit në Itali, Giuseppe Meroni, të cilët treguan përvojat e tyre dhe rëndësinë e menaxhimit të shkollës. Jam shumë i gëzuar që jam pjesë e këtij takimi. Në Itali flitet shumë për Kosovën. Me shumë dëshirë erdha t'i takoj njerëzit që japin kontributin e tyre në arsimin e shoqërisë kosovare. Jam presidenti i organizatës së drejtorëve të shkollave publike dhe private në Itali. Është kënaqësi kur bashkohen dy nivele. Rrugtimi ideal dhe puna efikase japin mundësinë e shprehjes për të mësuar. Di un ente di ricerca del Ministero della Pubblica Istruzione. E një Kosovën që shumë vite, kam qenë drejtoj një institucioni arsimor në Ministrinë e Arsimit në vitin 2006. Unë shpesh vim në zënës këtu për të vizituar shkollat të ndryshme. Arsyeja pse unë vije që të zhvilloj kapitalin human dhe të shohim nga afër punën e cila zhvillohet në shkollat e Kosovës. Nga ana tjetër, drejtori i shkollës Gjoni Kollkazazi falënderoi të gjithë të pranishmit, si dhe poi se ky organizim është realizuar në bashkëpunim me organizatën e drejtorëve të shkollave disal në Itali. Ideja e këtij seminari sotëm është që të bashkëndajmë përvojat nga Italia me eksperiencën e tyre, do thotë se si kanë ja kanë dalë që të kanë një edukim të shëndosh, një qasje të shëndosh në përmes drejtorëve të shkollave qofshin aty në të mesme të lartë apo aty në të ulta. Në mes tjerash, u tha se evenimentet të tila do të realizohen edhe në komunat të tjera të Kosovës.